Yeah. Bretërit jetojnë, mos meno se jena poshtë, hala nuk kena vdek, po mos harro se ne vdekim na hala kena pushtet në parajsë kudo, po dush dhe në atë botën tjetër, neve gjithë na dojnë edhe na jetojmë si mbretër, po deshe ti fol ça dush për mu, po meno kush do të besojnë këtë gjendje cilën jam, s'menoj se dikush do pushtoj, a thu këtë qëllimet e mia ishin këqija, nëse thoje do rri jashtë, atëherë pse rri ke shtëpia, po nëse kush flet me ty, që kërkush nuk të kupton, nëse ti i del dikujt tjetër ka një kafshon. Yeah, një kërkush s'më në pushtoj, dhe i vdekëm unë jetoj, jo mos duket se veç flas zgjone që kush t'i bëj, po dritën unë tregoj sepse hala mbetëroj, jo kërkush të na pushtoj, dhe i vdekëm unë jetoj, jo mos duket se veç flas zgjone që si bëj, po dritën unë tregoj, sepse hala mbetëroj. Edhe nëse unë vdes, të gjithë e kanë një rrallë, po vdes me dashuri dhe asnjë njeri se tall, se kam bërë një jetë rrallë, si mbreti në përrallë, okej. Krejt këto që ti tregova janë të vërteta, mos mendo se është imagjinim, se a është imagjinim dhe jeta. Ti fol ça të mundesh për mu, gjona për mu, bitch. Po kush beson se unë bëj një jetë krejt dhe këtë këngë po e përfundoj, të thonë që mbreti gjithmonë jetoj në krah, bitch.